Ju përshëndes sërish të ndëruar televizionistë, në këtë moment e po nisim edicionin e orës 11 këtu në Klan News. Qendrat e menaxhimit të azil kërkuesve afrikan janë tashmë gati në Shëngjin dhe në Gjadër. Pala italiane pritet që brenda pak ditësh të vërë në funksion këtë mekanizëm i lakmuar nga shumë shtete të BE-s. Për të parë se çfarë po ndodh pikërisht në kampin e Gjadrit, ne do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin ton Martin Marku, i cili do të na japë edhe detajet më të reja. Të përshëndes Martin, duket se po jepe dora e fundit punimeve. Po, Lene, në fakt, tashmë në kampin e Gjadrit janë drejt fundit qita punimet për pritjen e refugjateve apo strehimin e tyre pikërisht në këtë zonë. Me gjitha të, është, janë duke dhënë detajet e fundit sa i takon të gjithë mekanizmit për qëndrimin e tyre, por ajo çfarë ne kemi arritur të mësojmë se gjatë ditës së sotme, në fakt, do të jetë ambasadori italian i cili do të zhvilloj një vizit në vëndin ton, pikërisht, fillimisht është duke zhvilluar një vizit në kampin e pritjes refugjatëve në zonën e Shëngjinit, aty ku prej, duhet thënë, prej muaj tashmë ka përfunduar e gjithë struktura pritse e refugjatëve, ndërsa pritet që pas pak minutash ose pas pak orësh të jetë edhe në zonën e Gjadrit, pikërisht në këtë kamp ku ndodhemi ne aktualisht për të bërë një verifikim apo një inspektim të gjitha punimeve që janë tashmë drejt përfundimi dhe që pritet që shumë shpejt të ketë dhe një njoftim zyrtar, duhet thënë pra për datën se kur do të vinë dhe kampi, pra azilantët e parë, pra refugjatët e parë në këtë zonë. Megjithatë, ajo çfarë mund të themi është se tashmë të gjitha autoritetit italiane pra kanë marrë të gjitha në menaxhim, pra të gjithë pjesën e strukturës brenda kampit, ndërsa në ambientet e jashtme janë punonjësit e policisë shqiptare, të cilat bëjnë monitorimin të gjithë situatës se çfarë mund të ndodhë pikërisht në këtë zonë. Flasim pak për kapacitetet, kushtet, ne po shohim në pamje edhe përfundimin e godinave, por na fusni pak më në brëndësi për të parë detajet, për ditur më shumë sa i takon kapaciteteve dhe kushteve që do të ofrojnë. Po, në fakt, Oljana janë për prap kampin e qendrë për ndalimin azil kërkuesve janë 880 vënde pra që do të ketë si struktur prap për qëndrimin e tyre, ndërko janë ashtë akumoduar dhe ashtë stacionuar pra dhe një vënd për burg, pra ku do tjetë me një kapacitet për 20 vëndesh, gjithashtu një CPR 124 vënd, është ndërkohë që ka mendës, ka të gjitha strukturat për cilat duhet ju shërbehet pra personelit, po ashtu edhe të gjithë personelit apo personave të cilat do t'jenë në këtë kamp, por gjithashtu tashmë janë edhe pra punonjësit të cilat pothuajse të dyja qendrat, ajo e pritjes, po ashtu dhe kampi që ndodhet në zonën e Gjadrit, është pajisur me personel përkatës. Ndërkohë, pjesa e vizitës së sotme, nëse keni ndonjë detaj, do të ketë ndonjë prononcim apo është thjesht një vizitë që do të bëhet pra brenda ambienteve për të parë nëse çdo gjë është gati dhe se kur mund të jetë dita për të pritur azilkërkuesit e parë. Në fakt nuk ka informacion se nëse do të ketë një prononcim pra të ambasadorit italian, i cili fillimisht siç e thash është në zonën e Shëngjinit, ku po bën një inspektim të punimeve të kryera prej kohësh atje, ndërsa vetëm pas pak minutash pritet që të vijë në zonën e Gjadrit, ku do të bëjnë një inspektim të punimeve brenda dhe jashtë kampit dhe më pas mbetet për të parë nëse do të ketë një reagim për mediat pas përfundimit të vizitës që do të bëjë në të dyja qendrat e azil kërkuesve, pra të refugjatëve. Padyshim që menaxhimi i gjithë kësaj kërkon një personel të lartë, kam përshtypjen, si do të ndahet pjesa e menaxhimit, koordinimi i punës për pjesën e akomodimit, shërbimit, siç ju e thatë, që do të funksionojë si një tjetër. Në fakt, janë autoritetit italiane të cilët do të bëjnë menaxhimin, akomodimin e të gjithë emigrantëve që do të vinë në të zonë pikërisht me pas kur do të kalojnë në një fazë regjistrimit në zonën e Shëngjinit dhe me pas do të transferohen dhe do të vinë në zonën e kampit të Gjadrit, por janë të gjitha autoritetit italiane që u përkasin menaxhimit të gjitha strukturave pra sa i takon kampit të Gjadrit. Ndërsa në ambientet e jashtme është koordinuar me policinë shqiptare, në fakt do të ngrihet edhe një polici e posaçme pra ku do të jetë e përbërë prej
Niqin e sa efektiveve të policisë që do të menagjojnë të gjitha ambientet e jashme të kampit dhe të gjitha strukturat e tjera sa i takon edhe shoqërimit të personave nga shëngjini në drejtim të zonës së Gjadrit. Megjithatë, janë detajet të pakta sa i takon të gjitha atyre se çfarë mund të ndodhë në momentin që do të vinë edhe refugjatët e parë, por java e ardhshme pritet pak me informacionet jo zyrtare që të jetë edhe ardhja e parë e kontingjentit të parë, nëse mund ta themi kështu, të refugjatëve që do të vinë në fillim në Shëngjin dhe më pas në zonën e Gjatrit. E qartë, Martin, falenderoj për të gjitha detajet që keni përcjell live këtu në Klan News, lidhur me të reja sa i takon edhe kampit të Gjatrit, ku po jepet edhe dora e fundit e punimeve, çdo gjë duket se është gati, javën e ardhshme pritet që të vinë edhe azil kërkuesit e parë, ndërsa sot është parashikuar një vizitë nga ambasadori italian, i cili do të shoh vetë nga afër të gjitha punimet.